Mari po e nisë me ju, në fakt vetëm sot ka arritur të diskutohet ligjshmëria e mandatit Olta Gjaxhës, të mërkurë një raport dhe të enë duhet kaloj për votim në parlament nëse do të rishkoj në gjykatë kushtetuese. Si e vlerësoni, një muaj u desh procedura për të përafruar, por ndërkohë gjithë procesi ka zgjatur një vit e tre muaj. Një vit e tre muaj. Pra që qartë tani më që ka një proces të qartë maxhorancë për të bllokuar çdo veprimtari të opozitës. Dhe është akoma më e pakuptim në opinionin publik, sepse për maxhorancë për brenda është e kuptim se si këto arrin të bllokojnë një vendim të gjykatës kushtetuese. Pra qartë se kemi të bëjmë me një situatë ku kryeministri është i vetëdijshëm për përfshirjen e drejtë për drejtë të ish deputet të ti, ministres, ish ministres së jashme, në një çështje cila ka të bëjë me favor përsa i përket mbështetjes që ai ka bërë si investitor strategjik. Për çështjen e në fjalë, ne kemi një të arrestuar një kryetar bashkie në bashkinë e Imarës, pra do të thotë qartë që kemi një thellim të procesit dhe nëse do të ishim në një vend normal, më që do arrestimi kryetarit bashkisë, qartë do të kishim dhe përgjithësin zinxhir, do më thoni ju. Zinxhir, unë se kuptoj. A do ta ketë këtë efekt domino nga Jorg Gogoro? Unë se kuptoj pse. Po poshtë ose më lart, se në thërat përgjithësia në të dy anët e peshorës. Tani Jorg Gogoro nuk ka vepruar në i vetë për këtë çështje. Nuk ka qenë interesi Jorg Gogoro që t'i hapi një investor strategjik atë territor atje. Ka veprimtarisht shtetërorë që kanë vepruar, nga kush i ka marrë porosit, kush i ka urdhëruar, sa herë kanë pas kontakte. Kryeministri si e vendosi investitor strategjik këtë gjë? Këtë personazh nuk e di kryeministri, ky është njëri i tij. Pra qartë se kemi një shtet të kapur. Pra, qoftë në mandatin e qoftë në veprimtarinë e Gjaxhës, në veprimtarinë e kryetarit bashkisë së Tiranës, por edhe në veprimtarinë e qeverisë ne kemi një mënyrë funksionimi që ka tregon kapjen totale të shtetit, që unë ja dhe theksin tek mungesa e papërgjegjshmërisë, arroganca dhe errësimi totalisht i veprimtarisë së tyre përballë ligjit. Sot më marri, por gjithsesi, me seancën e sotme, me raportin që do duhet të publikohet të mërkurën dhe votën të enjtën, duket si një lloj polemizimi i sërishëm i gjykatës kushtetuese, një kontest tjetër i kushtetueses. A besoni që do të mbrohet me votë nga Partia Socialiste të enjtën? Zonja Gjaxhka do të arrijë të amnistohet edhe një herë? E para qartë se kjo është në dorë të rilinjes. Nuk mendoj që Edi Rama do e mbroj me vot ditën e enës, Edi Rama dhe me ka vendosur t'i lëshoj këto. Nëse Edi Rama e mbroj me vot, zënjën Gjaxhka... Që do të se do votohet pro për të rriquar në kushtetuese. Po pa tjetër, mbesi do të qenë në kushtetuese, gjukimim kjo, sepse nëse Edi Rama e mbroj të enën, atëre tregon që Edi Rama është po aqë bashkëfajtor sa Jorg Gogoro, burri i saj dhe ky tek ajo çështje. Se a nuk do të ishte njësoj fajtor edhe nëse nuk do ta bënte këtë veprim, pra edhe nëse do ta mbronte me votë? Mbrojtja me votë bën fajtor, pra. Kjo është ide. Mbrojtja me votë. Në të dy rastet besoj se faji është i padiskutueshëm nëse flasim për zinxhir përgjegjësisë. Mbrojtja me votë, por mos a rikthyer përsëri në gjykatë, pra për ta bllokuar procesin, tregon qartë se që përfshim drejt për drejt në këtë situatë. Por arrestimi i Jorg Gogoros, procesi i hetimit mbi Jorg Gogorën, dhe mënyra se si është vepruar duhet jetë më i thelluar, sepse gjykimin tim duhet shkoj tek kryeministri i vendit, i cili ka vendosur e ka shpallur investor strategjik, po edhe tek ish deputeti. Është njësoj siç vepron me vendimet e Këshillit të Ministrave përse përket çështjes incineratorit. Arrestohen ministrat të linjave, ministri i mjedisit, ikën zonës kryeministrit në kërkim. Ky zotëri e kaluar 17, pra është e njëjta procedurë kudo. Dhe ajo çka është shqetësuese është keni bën me faktin që në të gjitha bashkitë që drejton Rilindja keni të njëjtën procedurë funksionimi. Pse ndodh kjo gjë? Porosia është dhënë e qartë nga kryetari i qeverisë, nga Edi Rama. Pra, në momentin që kemi një skem funksionimi në bashkitë kryesore ku bëhet fjalë për investitor strategjik, do të thotë që ka ardhur e qartë skema, ka ardhur e kopësitur doza e këto thjesht kanë firmosur.